Andrej Lokani dhe Ylli Drishti. Fillojmë pa humbur kohë. Do të desha që të mbaja unë Lioni, si kam ngelur këtë me sa i shoh, e kaloj edhe këtë në Ritan Cekës, që mban vetëm më të vjetër, e në Ritan ka qenë 3 vjet më poshtë me një gjimnaz, dhe shako është më i ri se unë. Kështu që kam ngel vetëm unë, po fat keq profesor Meksi që jemi bashkë moshatar dhe bashkë fillues kësaj aktiviteti, sot ka pas një problem sinësor dhe nuk patëm mundësi të vinte. Kështu që ngela vetëm, doni të ndëgjoni 5 fjalë që mund të them në këtë ceremoni. Gjithë dashamirësit e trashëgimisë kulturore ka një fatlum që prezantohen sot me një vepër ikonostasit e Shqipërisë që thamë, por një vlerë e madhe e trashëgimisë kulturore, por fatkeqësisht shumë pak e lëvruar në literaturën tonë shkencore. Kështu që është një fat i madh që ditët e autorët, jo pa kontribut në fushën e studimit të kulturës tonë artistike, siç janë për shembull volume që ka bërë një nga autorët Ylli Drishti, ikonat e Beratit, ikonat e Korçës. Po kjo fushë ishte e pasur dhe iniciativa e këtyre dy autorëve, Andrej Lokani dhe Ylli Drishtit, është për të përgjizuar. Na dhanë një vepër. Po çfarë? Na dhanë një vepër ikonostasit. Dihet që ikonostasit, po ikonostasi është një pjesë tepër e rëndësishme e pajisjes së kishave. Bardha Shkupi ndjes pas i vuri një emër shqiptaroj këtë, i tha ikonobartës. Po gjaj profesor Shleti Shamku mund të jetot, është e drejtë këtë shqiptërim, mund me të që është komplet ikonobartës, të më thonë ikonostas, tamam, fjalë për fjalë, për këthyrë, bajtës ikonash. Dhe që mos e zgjasim shumë me këto, bekimet apostolike që thonë, kemi dhe fatin që promovojmë këtë gjë në prag të festës së Krishtlindjeve, kështu që janë të gjitha të kopësitura ku thonë Pekorçëm. Ikonostasi i Shqipërisë. Fillon libri me ku fillojnë këto ikonostasit? Këto fillojnë që në lindjen e arkitekturës krishtiane, që neve kemi titulluar arkitekturë ose periudha paleo-kristiane. Këto të ka qenë të gjitha të zbukuruara, me reliefe, avash fillojnë në kishat e vogla, një nefshe, që ikonostaset janë prej guri, prej muri. Në mur, aty vjen ikonostaset. Kemi shumë ikonostaset të tilla në gjithë serinë e monumenteve tona. Më vonë, duke hecur, duke zhvilluar kjo gjini arkitektonike, ikonostaset e fillimit të shekullit 18, siç është kjo një fragment nga kisha e Shënkollit të Voskopojës, ikonostaset janë me relief të cekët, po të lyera dëndur me boj ari edhe me ngjyra krejt të ndryshme. Kemi edhe raste të tilla, për shembull, që kemi kombinime të ikonostaseve që janë me mur guri dhe me dhëndje druri. Siç është për shembull ky shembulli në kishën e Fjetës Shëmërisë në Zervat e Gjirokastës. Duke filluar nga mezi i shekullit
të 19, ikonostaset janë dominojnë ikonostaset të gdhëndra në dru. Një shembull për shembull i arritur është ikonostasi i katedrales së Shumërisë në Berat, Kalan e Beratit, që njihet gjithësisht me emrin e Muzeut Onufri. Nga dallojnë në shpipa në një kabin. Kela. Po, si shikoni, shembull nga libri i marrë nga këtu, i evidentuar gdhëndjet e fuqishme në dru, të thella, shkojnë deri në 7 cm thellësia e gdhëndjes, është një vepër e jashtëzakonshme. Përsa e përket, po të marrim klasifikimin, me radhë klasifikimin i kanë bërë autorët, edhe paraqesin pak për njohje shumë të shpejtë, sepse të keni fatin ta keni librin, ta shikoni me hollësi. Janë ikonostaset që janë si ky i Sopikut, hadisi thotë që tun kokën e kemi parë, po e punojmë në Gjirokastër. Është ikonostasi i Shumërisë në Sopik të Gjirokastrës, të Vogonit, që është me 2 regjistra themine, ose me 2 regjistra ikonash, jo me breza, ose breza ikonash. Me ikonat e poshtme që janë despotike, që quhen despotike, dhe ikonat e sipërme që zakonisht janë ikonat e festave të mëdha, mund të jenë të pësimeve, mund të jenë të jetës Shumërisë, mund të jenë të jetës Krishtit, e kështu me radhë. Por takohen dhe ikonostaset dhe ikonostase ku janë me 3 regjistra, janë të mëdha, me 3 regjistra ikonash. Një shembull i tillë, që të gjithë ta kenë parë, është e kishës Rehovës së Kolonjës, kishën kohët të Rehovës, edhe sot ndodhet në Muzeun e Artit Mesjetare në Korçë. Një rëndësi shumë të madhe, një vlerë të madhe në ikonostaset janë dyert e bukura. Ato janë, që thua, theksimi kryesor i ikonostasit. Po të marrim nga ana, që thua, kronologjike, ikonostaset e më të vjetra që janë, për shembull kemi ikonostasin që vjen nga kisha, nga shpella e Bllashtonjës në liqenin e Prespës. Është dera e bukur, pa dhe kjo ndodhet në Muzeun e Korçës, është hequr që nga ajo shpellë e lartë aty, dhe zakonisht gjithë porët e bukura të ikonostaseve përmbajnë skenën e ungjillëzimit. Pa kemi edhe piktorë që kanë pikturë shumë, për shembull kemi Onufrin, që ka pikturë portën e bukur, kemi Onufri Kipriotin, kështu dhe piktorë Nikola i Onufrit, po ashtu ka pikturë, domethënë shumë piktorë të plejad piktorësh i kanë dhënë rëndësi në portëve të bukura të ikonostaseve. Më vonë, pra, këto portë e bukura hiqen nga tradita e vjetër dhe bën në përshtatje me gjithë atë gdhëndjen, marrin gdhëndje shumë të forta, ose lyen me bojari, po gjithmonë, pra, skenën e ungjillëzimit e kanë gjithmonë çdo portë e bukur e ikonostaseve. Po përveç ikonostaseve, shumë pajisje të tjera të kishave kanë vlera shumë të mëdha të artit të publikuara. Ne për shembull kemi paraqitur 2 anvon, një të Laborës dhe një të Shumërisë Beratit. Këtu kemi fonët Peskopal. Pa gjithë këto komplekse bëjnë pjesë në pajisjen e kishave. Po shpeshherë
ku aty kërruhet ky kompleks i tërë, me ikonostasin, me fonin peskopal, me anvonin, me përshinitarët, të gjithë të krijojnë një ansambël me shumë vlerë të arteve të aplikuara. Për sa e përket, thonë autorët, për sa përket materialit, kemi shumë ikonostas për shembull që janë në gjendje natyrale, të palyera. Kemi për shembull ikonostasin e Leusës së Përmetit, i cili është në druare, i gëdhëndur, i palyer, i paprekur në gjendje natyrale. Por shpeshherë ikonostaset ose pjesë ikonostaseve prarohen, domethënë lyhen me bojë ari, edhe me ngjyra të ndryshme. Ja shohim për shembull disa pjesë të Ky është ikonostasi i kishës së Shëmërisë në Elbasan. Paraqesim sepse këtu kemi datat edhe mjeshtrit, edhe thot për shembull që filan date ky ikonostas është ndërtuar, është gëdhëndur, dhe filan date është praruar nga mjeshtri Josifik. Pa kemi edhe datën ku bëhet prarimi, edhe mjeshtrin që bën prarimin e ikonostasit. Dalin shumë emra në sjelljen e studiusit, edhe emra të cilët kanë gëdhëndur ikonostasin. Kakodiku Koçës kanë zgjedhur të përmendin Ustadhi Mitrin, që ka gëdhëndur ikonostasin e kishës së burimit të dhënës në Kirjen e Korçës. Që fati i atij ikonostasi ishte që është paraqitur edhe në Petit Palais të Parisit në një ekspozit të artit të artit shqiptar në Paris. Edhe shumë autorë të tjerë, emrat e tyre të janë ndalen nga bishkrimet ose nga, po ja këtu për shembull kemi një ikonostasin e Laborës së Krykit. Laborës së Krykit kemi edhe mbishkrimin mbi portën e djathtë të saj, ku i jep edhe emrin, vitin edhe emrin e gdhënësit. I jep vitin dhe emrin e gdhënësit në mbishkrim. Një fenomen që vën në dukje autorët është që edhe piktorët të shquar, të njohur kryesisht për pikturën murale ose ikonat, marrin pjesë edhe në zbukurimin e vetë ikonostasëve. Kështu për shembull në Grabov ose Bishkjetëm, vetë piktorët janë grabovarët, familja famshme e grabovarëve, ka stolisur ikonostasin e kishës së Grabovës, shkollët e Grabovës të Gramsh. Po ky autor, me gjithë nipën e vet, ka stolisur anvonin e kishës Shëmërisë në Bishkjetëm të Lushnjës. Ka fenomen tjetër që bën duke autorët. Vën duke një fenomen shumë interesant, që gjithë këto ikonostas janë mbushur me ikona. Edhe është fat i madh për shembull që kemi shumë piktorë të tjerë, për shembull dihet fare mirë për shembull që Konstantin Shpataraku ka vënë firmën e vet në ikonostasin e manastirit të Ardenicës. Piles aty ka dhe mbishkrimi se ku është dëruar nga filan esnafi, Peskopojës, e tjera. Po kemi shumë ikonostase, shumë autorë që kanë vënë në Elbasan, për shembull në Elbasan janë piktorët që ikonat e tyre janë në muze, nuk janë më aty në Elbasan. Kështu ylli, janë piktorët Pietro dhe Filipi të Elbasanit. Dhe kështu që njohim gjithë autorët të cilët kanë kontribuar në zbukurimin e ikonostasëve me ikonat e tyre. Çfarë tjetër na japin të dhëna shumë interesante? Na japin për shembull sa kushtonin, të kemi ide, të njëri të ketë një ide për sa kushtonin këto ikonostas. Dhe kemi mbishkrimin, për shembull mbishkrimin e
jo një shkrim, për një të dhënë shumë interesante për kishën e manastirit të Shkëmpirë dhe Pavlit në Vithkuq, që të jep të dhëna shumë interesante, që ku është ndërtuar, ku është këdhënë ikonostasi, ku është paruar ikonostasi dhe sa ka kushtuar ikonostasi. Dhe thotë që ikonostasi ka kushtuar 600 grosh. Kurse një ikonostas tjetër në Hlomo të pagonit, nga bishkrimet del për shembull që ikonostasi është përblyer me 1000 lira. Pa janë këto shifra që po një ekonomist a një kompetent i monedhave mund të konvertojë në monedhë sotshme se sa ka kushtuar një ikonostas i kësaj. Po gjitha të dhëna janë dhe si thua me shumë interes për të dalin në libër. Tani përfitoj edhe nga më falni për përsëris që këto të dhëna shkurtimisht, që mos e bëja gjatë, se secili ta lexojë në librin e tyre, po unë do të them, me qenë se kam qenë dëshimtar, i kësaj gjëje dhe shumë gjëra nuk e din, le të them edhe ca gjëra të tilla. Fakti është si u rrojtën këto ikonostas, si arritën që ne të kemi një trashëgimi kaq të pasur veprash arti në vendin tonë. Kur dihet për shembull që Shqipëria ka kaluar disa faza, që gjithë e dinë, për shembull në 67-ën u shpall Shqipëria si vendi ateist në botë. Kështu, po me këtë pësuan dhe shumë monumente. Qoftë ato të shpallura, qoftë ato pa shpallura, qoftë të shpallura. Dhe që ndodhi për shembull që u dha një udhëzim, talinqat udhëzime këtu, që nga lista e fundit të monumenteve e vitit 83, u dha një udhëzim që 70% e këtyre do shtequr. Mendoni që do të hiqen nga lista monumenteve 70% e tyre. Çfarë dëmi i madh të ishte jo vetëm kulturës sonë kombëtare, por me plot gojë dhe kulturës botërore. Atëherë një grup i vogël me shumë kërrajo, ju kundërvu me shumë të madhe të punë. Mos hym se si ky është tek, ngeli me ikonostasit. Dhe çfarë arrit? U arrit që ky numër me shumë mundime, me shumë ekspedita, me shumë argumenta, që të rritej e të bëj një numër goxha i madh, rreth 80% të monumenteve që ishin në listën e 63-shit të veteshin në listën e mbas gjithë kësaj zallamahie, në listën e vitit 1170. Po si u arrit ky? Përveç halem ato argumente shkencore që u bën të bëj. Lidhë gjithmonë me ikonostasët. Pse? Sepse po të shikoni listën e 70-s, do shikoni që përveç monumenteve kishtar, është në çdo vend, çdo rreth, është një kapitull që thuhet monumente që ruhen për ikonostasin. Pra, ky artific u përdor me shumë sukses për të ruajtur kishat, që dhe thuhet fare mirë, shprehimisht që do ruajnë të kisha derisa të hiqen e të çohen në vend tjetër. Fakti është që jo shkruajnë që nuk u hoqën, po ato mbeten akoma dhe kësaj dite, po ato numër. Pa numri dhe nuk ishin pak. Ishin plot 25 kisha që ruheshe për ikonostas set. Pa, si shpëtuan? Shikoni kishën e Shëmbërisë në Bëj, që arkitekturë ka. E shpëtoi ikonostasi këtë kishë. Kishën e Krutjes, të sipërme, ikonostasi shpëtoi. Kishën e manastirit të Shën Kozmarit, në Kërkonda së Fierit. Ky ikonostas shpëtoi këtë bukuri, që shikojmë në sot të restauruar. Isha e shpërtërimit në Gjirokastër. Ky ikonostas e shpëtoi ardit. Kështu? Po punonin që ne premte në përmet.
ky ikonostas shpëtoi. Mbeti dhe sot, edhe po restaurohet. Kështu, kjo ja dim për nder vlerës ikonostasëve. Kjo përdor edhe ikonostasë përdor për të rritur, për të mbajtur sa më të gjatë numrin e monumenteve. Tani, prandaj kemi ka shumë ikonostasë. Tash që mos prishim atmosferën, po dy fjalë duhet të thënë që fatkeqësisht ato periudhë vështira i kaloi VDY-n, jo të gjitha urojtën. Për shembull kemi dëmtime ose vjedhje. Dëmtime për shembull është një perlë e artit të aplikuar kisha shumërisë në Lashov, fshat shumë i largët, shumë malor të Leskovikut, që ka kandisë në këtë gjendje, qoftë ikonostasi, qoftë avani, qoftë kisha vetë, e tjera gjëra. Po tjetër çfarë? Po kemi edhe kishën e shumërisë të Spiles në Sarakinisht të Gjirokastës, që ra pre e trafikantëve. Bashkë me një kolegun tonë, zotin Jakumis, Kosta, nuk di është pa shtu, ku na thirrën si unë ekspertësh për të identifikuar ato vjedhjet që kishte bërë ky ose trafikët që kishte bërë një që mban vetëm për shpëtues të madh të ikonave, një gjerkthimi e pekorçe. Edhe çfarë pamë? Pamë aty që nga ky ikonostas që ka një karakteristikë jo e vetme, por shumë dallueshme, një ornament në formë kuas kadeti. Dhe pam të koleksioni i tij, pam që pikërisht ky baldakini me këto ornamente në formë guackëpeshku ishte kputur, ishte sharuar pjesë edhe i kishte marrë. Pra, këto ka dhe disa monumente, por gjitha këto përse, i thamë, libri, edhe këto gjëra, është që thua një jo alarm, po një nxitje e organeve, kemi drejtorin e monumenteve këtu, nuk e di, kemi drejtorin e institutit të regjistrimit të pasurive kulturore, nuk e di, kemi ose kemi, por që duhen të inventarizohen ato pa. Duhet pa ku janë, ku s'janë, çfarë gjendje është, dhe të ndërhyret. Sigurisht e kanë në planet tyre, unë nuk mund të ndërhyj në planet tyre që kanë, po ky na jep një që thua dhe e fundi që të thoshëm, për këta të regjistrimit duhet të inventarizohen, se nuk e di policia, nuk e di Interpoli, çfarë ke vjedhur, ku, nuk thonë po vodi kaq, pa çka ke vjedhur më zotni. Pa, po di kemi të inventarizuar të gjitha, atëherë ne kemi mundësi dhe ka pas raste të tilla, që mos e zgjasim më shumë, që me këtë dokumentacion që mund të ketë, Interpoli e i ka, pasi ka punë të tyre, pasi qoftë e kanë dispozicion. Është një kushт i domosdoshëm për të ndihmuar trafikantët. Po ta mbyllëm, se u zgjata shumë fali për këtë gjë, po ta mbyllëm, urojmë autorët për të vepër që na dha, e cila vepër nuk është e vlefshme vetëm për punonësit tanë të trashëgimisë kulturore, po është e vlefshme për gjithë opinionin shkencor të vendit, dhe jo të vendit vetëm, po edhe të huaj për të parë çfarë kemi, çfarë ta shikojmë dhe çfarë vlera shikojmë kjo copë vend që kemi për 28.000 km². Dy fjalë them edhe për punën, jo vetëm studiuese, po edhe ilustruese. Shumë komod për lexuar. Mënyrën se kanë konceptuar. Edhe jo vetëm kjo është tërheqëse, por edhe shumë komod për të lexuar, për të kuptuar. Dy fjalë do themi edhe për shtëpinë botuese Krisalina, që arriti ta japë një vepër të tillë. Faleminderit. Pjesa jonë e trashëgimisë, po kemi edhe pjesa artistike, çfarë inspirimi kanë këto vepra në botën artistike. Kemi përfaqësuar Sorgës Mendjekën,
tepër i njohur, besoj nga gjithë auditorët këtu, për të thënë dy fjalë për vlerën artistike të këtyre. Përshëndetje. Do më pëlqente ta mendoja se libri i Konstacës dhe Shqipërisë është botuar posaçërisht për ata shqiptarë që e kanë më gjuhës shprehjen Shqipëria u bekua nga Zoti dhe u mallkua nga shqiptarët. Shprehje nga më të rënda që mezi ta mban kurizi, e përsërisin jo rrallë, si një refren në bisedat e përditshme mes shqiptarësh, vend e pa vend, në rrugë, në kafene, në mbledhje pune deri në parlament. Herë shpalli me trishtim e herë me kënaqësi, duke pretenduar si një zbulesë. Në fakt transmetojnë ngojë mallkim. Lavdi Zotit që nuk e kanë njohur kur, më falni, lavdërojnë Zotin që nuk e kanë njohur kur dhe mallkojnë shqiptarët, gjyshit e tyre, baballarët dhe veten. Ndoshta e thon pa të keq, por dhe e keqja kështu përhapet, si pa të keq. Mbillet fare sinapi e bëhet pemë që vështirë të shkulet. Ata duhen të thonë se ne nuk kemi bërë gjë të mbarë, të bukur për vendin tonë, që ta meritojmë të nderohemi, të respektohemi ndërkombë. Me pak fjalë duan të thonë se ne nuk e duam vendin tonë. Libri i Konstacës dhe Shqipërisë është antidot ndaj këtij mallkimi, sikurse shumë libra të tjerë studimor para tij. Janë librat që kushtojnë gjuhës sonë arketipale, e cila buron nga kohët e errta, kur perëndit thirreshin me emrin e tyre të vërtet, librat për historikun e flamurit tonë kombëtar, kur stambohet një shenjë lash perëndorake, e po ashtu librat për kodet e kanunet para ligjit që rregullonin marrëdhënien mes shqiptarës e shumë libra të tjerë që nuk i nxën raftet e bibliotekave tona. Kaj do të mjaftonte për të kuptuar punët e bekuara të shqiptarit, ku e mira dhe e bukura humbasin kuptim, pasi të bekuara siç janë shkojnë përtej të mirë se të bukurës. Ky soi shqiptari, kur ta shpletoj këtë libër, do të kuptoj se ne kemi bërë bukur po ashtu dhe ikonostaset. E them me modesti se po do të tepëroj pak për t'ju ftuar, edhe për t'ju afruar më shumë të vërtetës, duhet të them se i kanë bërë të mrekullueshëm dhe meritojnë të hyjnë në fondin e vyrë të kulturës botërore. Ky soi shqiptari, kur ta shpletoj këtë libër, do të habitet se si në një vend me një territor kaq të vogël, kanë birë kaq shumë të tillë, ashtu sikur se ndodh edhe me kostumet kombëtare, që ndryshojnë nga njëri fshat në tjetrin, që vetëm një gardh i ndan. Ka shumë ikonostasë janë mbjellë, sa mbigjeqje të tillë duke sigur janë shumë dhe jashtë proporcionit për territorin tonë të vogël dhe numrin e pakët të popullsisë. Vendi ynë që pikëzon në hartë, duke sigur nuk do t'i nxjerrë këto mrekulliera të gdhëndura në dru. Ky soi shqiptari, kur ta shpletoi këtë libër, do t'i njohë mjeshtrat e gdhënies së drurit, të cilët e bënin ikonostasin si një vepër arti të përkryer, pavarësisht vendit ku vendosej. Këto kavaleta të mëdhej ikonash janë kryer pa aq bukur si në kishët e qyteteve të mëdhej, ashtu dhe në kishëzat e fshatrave të humbur e të harruar. Janë bërë me një mjeshtri të rrallë, si të jenë objekte nga më të rëndësishmit, ashtu si dhe në kishat më të njohura të qytetërimit besimit ortodoks. Është e njëjta dashuri, e njëjta përgjegjësi, pasion dhe profesionalizëm. Fillimisht bërë në mur e më pas në dru, njëri më i bukur se tjetri. Ikonostasi i kishës Sopikut kështuar Shënmari, sa për shembull, është i njëjti në thelb me ikonostaset e kishave greke, bullgare, ruse e tjera. Kishat me ikonostasin, ikonat dhe afreskët shëmbëllen me një libër të ilustruar, ku besimtari ka më të lehtë të njohë Krishtin, Shënmarin, apostujt, katrunin gjillorët, Lazarin që kthehet nga vdekja, të smurët që shërohen, darkën e fundit, skenat e pasionit deri në kryqëzimin dhe ngjalljen e Krishtit. Krahasuar me besimin e parë, të patrazuar, të paprishur nga imazhi, duke si një sakrilegj, si një faj, apo si një gabim. Por ky sakrilegj për fatin ne jep mundësinë të trashëgojmë këto kryevepra, që janë sot pjesë e rëndësishme e fondit të artë të kulturës shqiptare. Është pasuri e patundshme jona. Kur ta shfletojnë këtë libër, ai soi shqiptari do të gjetë të gdhëndur në drurin e ikonostasit një nga anarkitë e Nolit, që thoshte se në vendin tonë ka disa fe, por asnjëra prej tyre nuk ka zënë vend në zemrën e një populli pagan. Ikonostasi i tillë është ndërtuar si një anarki në rregull, është të mbushur me imazhe pagane e imazhe monoteiste, që jetojnë në harmoni së bashku, pa i bërë kashillok njëra tjetrës. Është gdhëndur si një kopësht parajse me një bimësi të harlisur, të dëndur, ku motive florale të mbushura me gjethe janë të populluar plot me zogj, me pullumba, me dragoj e qenie mitologjike. Këto gdhëndje të mrekullueshme bëjnë sfondën si një mërmërim kori a kapela,
ku mbi të shquhen zërat e bukur të ikonave, figurat e besimit kristian të praruara në të arta. Të dy këto imazhe rinë jo në konflikt me njëra tjetrën, ashtu sikur se është larg fanatizmit dhe vetë e vërteta e jetës. Zoti që na pas ka bekuar dhe shqiptari që na pas ka mallkuar, të ky objekt takohen, fjalosen me njëri tjetrën. Takohen aty ku është kufiri, ku ndahet dhoma e shenjtë të shenjtëve, nga dhoma e besimtarëve dhe profanëve kurioz. Prandaj dhe mjeshtëria aty derdhur me tepri. Ku ta shletojnë këtë libër, ai së shqiptari do të njihet me portat e bukura të bëra bukur. Do ri përpara tyre, nëse shkon në kisht, qoftë si kurioztar, dhe do të ndohet të shtyjë dhe ty brenda. Padyshim që duke i soditur ato do të pendohet për fjalë që ka thënë mendjelësisht. Do ta tërheqin mallkimin dhe do ta kthejnë në mallëngjim. Por libri nuk është botuar vetëm për ata që nuk njohin të bukurat dhe të mirat e shqiptarit, por për gjithë ne. Dy autorët e librit, zoti Judit Trishti dhe zoti Andrea Llukani, janë të kujdesshëm për të evidentuar kohën kur Shqipëria ra në kaos, kur disa nga ato kryevepra u vodhën, u sharruan, u coptuan, u shqitën ku të mundin. Humbën panami shan. Më e rënda është se janë shqitur jashtë kufive për mos u kthyer kurrë. Ishte një kohë mbrapsh, një vit zero, kur këto perde druri u qanë, po njësoj si në kohën kur qa perdja pretsohen në hyrjen e Sanctum Sanctorum të tempullit Jerusalemi në çastin kur Krishti ta shpirt. Autorët kanë punuar një kohë shumë të gjatë për të ngjisur këtë vepër të vyer. Këtë material të madh e kanë gjurmuar kish më kish në të gjitha trevat shqiptare. E kanë fotografuar, seleksionuar, renditur, përshkruar, analizuar për të na servitur ne. E kanë latuar me kujdes siç latohet një diamant për ta bërë në dritë gurin e egër. Dikur këta lloj studiuesish, mbledhës nektar, i quheshin Nas Shtjefë Gjerçovi, Timi Mitko, Rok Zojsi apo Qemal Haxhi Hasani. Është i njëjti stil pune, si tek shumë të tjerë që mblodhen e bën bashkë punë e mira të bukura të shqiptarit në shekuj. Ky libër do të japë mundësinë që të ulën në dhomën e ngrohtë të shtëpisë të shohim dhe të njohim flet pas flete dhomat e kishave, zbukuruar me këto perde të magjishme. Çdo kush nga ne do të kishte të vështirë të britet dhe gjurmonte anë mban vendit këto objekte. Fare lehtë ne i shijojmë, kënaqemi dhe ngazëllehemi dhe bëhemi dëshmitar të ngjarjes në saj këtij libri. Ardhi në jetë e një ikonostasi ishte ngjarja më e madhe për besimtarët e kishave dhe kishëzave. Dhe ky libër me dëshminë e tij na bën të gjendemi në mes të asaj ngjarje, duke mahnitur me magjinë e lindjes së një kryevepre. Libri na jep mundësinë të afrohemi e të shohim detajt deri në detaj. Kjo do të ishte e pamundur në jetën reale. I formuluar siç është, ka formën e enciklopedie. Materiali është sistemuar, renditur, pasuruar me planimetri dhe imazhe, me vendndodhje dhe kohëndodhje, e shumë shpjegime të domosdoshme. Përveç se është një libër i çmuar në vetvete, është një libër stafet, siç janë të gjithë librat studimor. Vetë autorët për të realizuar këtë vepër, kryevepër, janë mbështetur në shumë analiza dhe studime pararendëse nga ulëmsuesit dhe studiosit e tjerë. Por ky që kemi ndorë sot ka një veçanti. Është një studim nga dështërues dhe i vetmi kaq i plotë në Shqipëri deri më sot. Autorët janë treguar të kujdesshëm që të na pajisin me studim dhe bibliografi të pasur si alibi për të rrëfyer se ku janë mbështetur dhe mëkuar për të dhënë jetë veprës tyre. Bibliografia jep mundësi dhe studiuesve të tjerë të njohin paraardhësit e tyre që kanë ulumtuar në analizën e këtij objekti të çmuar. Gjithashtu, ata e kanë plotësuar dhe me një fjalorth shpjegues për dashamirësit që nuk njohin tema specifike. Nuk ngele gjë tjetër, veçse të falenderoj zotin Judit Trishti dhe zotin Andrea Llukani për këtë vlerë të rrallë që përcjellin bibliotekat tona. Faleminderit. Faleminderit, profesor. Përshëndetje të gjithëve. E pranova me shumë kënaqësi ftesën e profesor Yllit
në këtë ditë sot, sepse është hera e parë që nga marrja e detyrës, që pavarësisht takimeve personale me disa nga ju, që vi në këtë institucion kaq të rëndësishëm, dhe dëshiroj të shpreh dhe vullnetin dhe dëshirën për të krijuar bashkëpunimin në mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Jam mirënjohës që kam mundësinë të jemi së bashku për të nderuar këtë moment të rëndësishëm në promovimin e librit të profesor Ylli Drishtit dhe Andrea Lukanit, Ikonostaset e Shqipërisë. Ikonostasi, si një simbol i traditës, është jo vetëm një vepër arti, por edhe një urë që lidh të kaluarën dhe të tashmen. Përmbledhje gjithëpërfshirëse e ikonostaseve nëpër territorin e Shqipërisë është fryti një pune kolosale studimore dhe gjurmuse. Këto vepra arti, të cilat ruhen si një objekt i kultit në teren ose janë të ekspozuara nëpër muze kombëtar, janë vepra të një rëndësie madhore si për vlerat kulturore ashtu dhe artistike. Ato dëshmojnë për një pasuri kulturore të artistëve që kanë punuar në kisha artistë të një rëndësie ndërkombëtare. Këto vepra na kujtojnë rëndësinë e trashëgimisë sonë dhe forcën që na jep identiteti ynë. Le të kujdesemi për to duke i përcjell brezave të ardhshëm një thesar të paçmuar nëpërmjet përmirësimit të kushteve në të cilat ruhen, krijimin e muzeve ku ato do të ekspozohen dhe do të vlerësohen, krijimin e laboratorëve të specializuar për konservimin dhe restaurimin e tyre, siç janë tashmë disa nga laboratorët që janë krijuar, që është laboratori pranë sektorit të artit në Institutin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore, në Muzeun e Artit Mesjetar në Korçë dhe laboratorët në Drejtoritë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore. Faleminderit dhe sukses. Jo, shumë shkurt vetëm një aty pika, me qenë se unë kam qenë konservues kimist në Muzeun e Artit Mesjetar dhe e marrë në ikonostasët, por nuk dua të ndalem në vlerat që përmendën të tjerët, sepse Yllin edhe Andrean i kam ndjekur vazhdimisht, jo vetëm në ikonostasët, edhe në gjithë krijimtarinë e tyre në trashëgiminë kulturore. Unë do shumë, domethënë, sa për kuriozitet, 2-3 pika, domethënë. Së pari dua, me qenë se jemi në një takim të tillë, dua të përmend Fatbardha Shkupi. Fatbardha Shkupi ka qenë nismëtarja shumë herë më parë kur ne ishim të rinj edhe në muze për studimin e ikonostasëve. Por ajo nuk e realizoi. Atë fatkeqësisht mbeti, domethënë, detyrimi i Yllit Andreas. Së dyti, një kuriozitet do të them që lidhet me zotin Piron, ikonostasi i Dardhës, po panzoren si ikonostas në Dardhës, ka qenë një nga gjërat më të bukura se si është mbrojtur. Ikonostasi nuk u hoq, nuk u zhvendos nga kisha në kohën që godina e kishës u bë kamp punëtorësh, por me ndërhyrjen, me iniciativën e zotit Piro, por edhe të inxhinierit shumë të njohur Koto Çomi që i ndjerë, këta e morën e zhvendosën ikonostasin e Dardhës në një vend tjetër dhe i vunë një përpara një mur tjetër që të mos dukeshe nga njerëzit, sepse ajo salla e madhe e kishës u bë restorant, domethënë ku anin kampistët. Dhe ndërkohë, ata që e dinin ku ishte, domethënë, ikonostasi, vinin vazhdimisht e kontrollonin për të mos ndodhte gjë. Po fatmirësisht ndodhi që edhe ikonostasi i Dardhës është bërë me një dru prej qershie shumë të fortë dhe në vitin 1991 kur feja u lejua, u prish muri përpara, u vendos ikonostasi fare i pa dëmtuar fare. Kjo është një merite e Piros që mbeti në mënyra të ndryshme trashëgimit. Dhe problemi i tretë dhe i fundit, mendoj se është një problem që lidhet me restaurimin, por që ne nuk kemi aq të vëmendshëm si kurse ndodh me studimin. Në qoftë se kam mundësi,
Muzeun e Artit Mesetar. Me ndërtimin e muzeut të ri të Artit Mesetar, për të cilin unë kam qenë shumë kritik, sepse është një, sipas meje gjithmonë, është një dështim i muzeologjisë shqiptare, për shumë arsye, që unë i kam shpjeguar në disa artikuj të botuar në gazetë, krahas të tjerash është vendosur dhe ikonostasi. Ikonostasi ka ardhur nga një fshat, nga Reova e Kolonjës, dhe ishte vendosur më parë në muzeun e vjetër dhe tani u zhvendos dhe u vendos në muzeun e ri. Unë sa po kisha dalë në pension, kur beshin zhvendosjet, dhe i kisha ndjekur të gjithë ikonat nga pikpamja mikrobiologjike, do më thënë të trajtimit me kundër insekteve. Ne kishim një impjant shumë të mirë që s'kishte asnjë kundi në Ballkan, që trajtonim të jo vetëm ikonat, po dhe ikonostasit. Në kohën që do zhvendosej, unë ju sugjerova atyre, edhe në rolin e kimistit, që kisha punuar atje 35 vjet, që ata duhet ta dezinfektonin, sepse pjesa e poshtme e ikonostasit është shumë e dëmtuar, jo nga mikrobiologjike, por nga insekte shumë të mëdha. Kjo nuk rrezikon vetëm ikonostasin, por rrezikon edhe të gjitha ikonat e tjera që janë bërë shumë dendur në sallën e ekspozitës në katin sipër të muzeut mesjetar. Edhe megjithëse unë ju thash aty dhe kam botuar dhe artikuj që ai ikonostas do të dëmtojë të gjithë ekspozitën dhe të gjithë ata që janë specialistët të mbrojtjes dhe restaurimit, e di se çfarë ndodh me infektimin e të tjerave, ndërkohë që ne përpiqemi t'i ruajmë duke i trajtuar, nga ana tjetër dëmtojmë vetë tiu. Ata nuk dëgjuan. Si duket se për fat të keq edhe në muzeun e ri nuk kanë bërë laborator mikrobiologjik. Dhe do të gjithë ajo punë që janë vënë edhe pajisjet, janë edhe laboratorët e kanë hequr inxhinierin kimist ose biologu, mikrobiologu nga kjo detyrë. Kështu që nëse këtu ka një përfaqësues nga Ministria e Ekonomisë dhe e Kulturës, duhet ta ketë parasysh që të sinjalizojë ata persona për të vërejtje, të cilën sipas mendimit tim ata duhet ta korrigjojnë. Faleminderit. Sukses e hir. Nderuar zoti Gjinushi, kryetari i Akademisë, të nderuar përfaqësues të Akademisë Shkencave, të institucioneve të Ministrisë Kulturës, Ekonomisë, Inovacionit, të nderuar pjesëmarrës, miq, kolegë, familjarë në këtë event shumë emocional për neve, në përurimin e këtij libri Ikonostaset e Shqipërisë, që realizuam së bashku me kolegun Andrea Llukani. Më lejoni të falenderoj për fjalët e mira dhe vlerësimin që i bën botimit paraforcit e nderuar profesor Piro Thomo, profesor Gazmel Deka, zoti Sokol Ismaili, drejtori i ri i Institutit Kombëtar të Zhvillimit Kulturore, si dhe kolegun Kristaj Balli për shqetësimet e tij të drejta. Realizimi i këtij botimi voluminoz me 328 faqe dhe mbi 250 fotografi, vizatime, rikonstruksione hipotetike të disa ikonostaseve të dëmtuar, ishte një sfidë e madhe për ne si autor, pasi paraqiste vështirësi për vetë larmin kompozicionale, teknike, të më se 48 ikonostaseve të shekullit, nga shekulli 13 deri në atë të 20, që i studiuam, i vlerësuam dhe i analizuam. Duke realizuar botimin librin Ikonostaset e Shqipërisë, në emër të dy bashkëautorëve, dua të falenderoj atë parë
Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës, Inovacionit dhe Kreditimit Bank për mbështetjen e tyre financiare. Falenderoj Akademinë e Shkencave që na mirëpriti dhe na vuri në dispozicion sallën kryesore me specialistët e saj dhe me praninë e drejtuesve më të lartë në këtë sallë. Dua të falenderoj Institutin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore Tiranë që na lejoi të shfrytëzojmë dokumentacionin grafik dhe fotografik mjaft të pasur të arkivit të tij. Por padyshim, një falënderim dhe mirënjohje kemi edhe për drejtuesit e muzeve kombëtar në Tiranë, Korçë, Berat, si dhe Galerisë Kombëtare të Arteve në Tiranë, të drejtorive rajonale të trashëgimisë kulturore kombëtare të qyteteve Tiranë, Korçë, Vlorë, Berat, Gjirokastër, që na mbështetën gjatë gjithë punës studimore dokumentuese. Të falenderoj me shumë respekt miqt, kolegët e shumt që na ndihmuan me fotot e tyre për fazën e parë të studimit të disa ikonostaseve në jug të vendit. Emrat e tyre ne kemi vendosur në faqen e parë të botimit dhe nuk do ju marr kohën për t'i përmendur të gjithë, por do të kujtoj disa prej tyre, si Artan Shabanin, Edira Çavushi, Erion Lezi, Kristaj Balli, Edmond Hoxha, Besnik Sheu, Edmond Loko, Lefter Çeko, Irfan Hoxha, Aqi Golloshi, etj. Patjetër, dhe bashkëpunimi me Kishën Ortodokse Autokefale e Shqipërisë ishte mjaft rezultativ dhe i falenderoj me shumë respekt. Ashtu si ndodh normalisht në realizimin e botimeve voluminoze pas konceptimit virtual të librit nga ana jon si autor, qëndron prapa një skuadër e padukshme dhe serioze specialistësh, të cilët duan t'i falenderojmë publikisht nga zemra për përkushtimin, seriozitetin dhe punën e tyre këmbgulse. Së pari më lejoni të falenderoj 3 recensentët e librit ton: Profesor Ferit Hudrin, Profesor Gazmen Dekën dhe studiuesen e artit Suzana Varvarisa Kuka. Redaktimi shkencor i librit mban emrin e Profesor Piro Thomos, restauratori dhe studiuesi i njohur të fushës së arkitekturës bizantine e pas bizantine. Redaktori letrar është Profesor Hairi Sheu, një emër i njohur dhe i nderuar. Fotograf të botimit është Ani Drishti në pjesën më të madhe të fotove të tij. Në dizajnin e librit ton voluminoz dhe me shumë ilustrime morën pjesë 2 specialistë e palodhur, zoti Ores Muça dhe Ani Drishti, që patën barën e vështirë të një konceptimi modern dhe bashkëkohor të botimit. Kjo nuk mund të arrijë pa kujdesin rigoroz ndaj përpunimit të fotografive, shpesh jo aq cilësore, por mbi të gjitha këmbguljen e tyre të palosme për evidentimin e detajeve të disa ikonostaseve që mendojmë që i kanë bërë mirë dhe i kanë dhënë një element të domosdoshëm, bukurinë artistike. Faleminderit Orest dhe Ani. Gjithashtu, tipografia Kristalina Tiranë ka realizuar këtë botim me shumë seriozitet dhe përkushtim. Si zakonisht, duke ruajtur modestin, falenderojmë dhe familjet tona që na mbështetën dhe na dhanë kurajo, edhe në momente lodheje në kalimin e vështirësive të ndryshme, por dhe që kontribuan financiarisht. Duke mbyllur fjalën time, jemi të dy si autor të emocionuar për pritjen që ju të nderuar pjesëmarrës do i bëni botimit ton kur ta shfletoni atë, por ju sigurojmë që punuam me seriozitet dhe pasion për 3 vite me radhë për ta bërë gati këtë botim dhe sot jemi mjaft gëzuar që arritëm ta botonim dhe ta përurojmë së bashku. Ju falenderoj edhe një herë të gjithëve që na nderua sot së bashku në ceremoni mjaft të rëndësishme dhe me kënaqësi ju ftojmë të pimi kohë verë së bashku tek lokali pranë akademisë. Faleminderit. Këtu mes nesh ndodhet edhe një restaurator që në maj mbushi 80 vjeç që ka restauruar 12 ikonostase dhe do ishte kënaqësi që profesor Piro Thomo me dorën e tij t'ia jepte librin, është zoti Besim Tabaku që e kemi midis nesh. Është me vizatimet e tij ne i shfrytzuam në arkivin, ka bërë një punë kolosale me ato vizatimet me laps që bëheshin atëherë në dokumentimin.
Është një kënaqësi edhe imja si koleg, i kam punuar 13 vjet në institut, po dhe profesor Piro që e di punën kolosale që ka bërë nga viti 81 deri në vitin 90. Faleminderit Besim, faleminderit shumë. Hajde mirë dorën tash.